Masakra e Çolës ndodhur në vitin 2015 me 3 viktima në Vlorë, e cila dyshohet se është pjesë e përplasjeve ku edhe 3 ditë më përpara u shënuan 3 të plagosur në Vlorë, do të gjykohet e njëjtë në kushtetuese. Report TV ka zbardhur padinën e të dënuarit me 35 vite për masakrën e Çolës, Aleksandër Llanaj. Djali i Ferdinand Llanaj, të plagosur 3 ditë më përpara, kërkon pafajësi në kushtetuese. Së bashku me padinën e Llanaj, siç e shihni edhe në këto faksimile, janë 2 të dënuarit e tjerë, Berti Alijaj dhe Ani Begaj. Në atentatin e prillit 2015, zonjën e njohur si Çole në Vlorë mbetën të vrarë Ardi Veliaj, Albi Limaj dhe Hakir Akipi. Për dënimin e autorëve, përfshirë Aleksandër Llanaj, gjykata e lartë vendosi të mos pranojë rekursin e autorëve, duke lënë në fuqi dënimet ndaj tyre. Gjatë këtij procesi gjykimi ndërhyri edhe prokuroria e përgjithshme, e cila pezulloi prokurorët Artun Selmani dhe Alma Muça, të cilët sipas dosjeve të përgatitura kishin ndryshuar akuzën. Por prokurori prokurorin Llalla kjo ishte e papranueshme pasi prokuroria e Vlorës kishte prova të mjaftueshme për dënimin e Llanajt, Alijajt e Begajt. Një ditë përpara këtij gjykimi ka reaguar me anë një letre publike Hakir Akipi, i cili ka kërkuar që drejtësia të jap dënim për vrasjen e djalit të tij të pafajshëm.